Bravo. Ia să-i fie Coga. Fie Ghidea Vănegă. Në fakt nuk e kam kuptuar, kemi diskutuar shumë. Në një portokalli të ndala, lulet e limonit të binin në sy. Sepse ishte fut limoni portokallit skiç dëm. Ishin ashtu. E ashtu që ishin me njëri atrin, por. Mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë se vini sonë në stopë në klan. Hi. How are you? Hi, definisë, mirë mbrëma, mirë mbrëma. Tani, në fakt, kërkesat janë të shumta. Sot më janë falë lotët. Me sot. Isha me shapka me gisht. Me komardare patok të futu këtu më dojnë këricë. Që e të thonë më plekta? Ktheu. Curila. Curik, curik. Are you crazy? Sa jesh nosh për ti bëllio. Nuk ka të rade. Kisha dhe hundën me krem. Are you crazy? Jo, what that... are you saying? Oshë qunë mjes të apreti ka thonë s'ka plashtot. Mro më darë në rënon. Nuk di. Dhe të shtu në darë. Nuk di. Dhe delën tha nishtë ke funden. Kaputë në plazhën. Okej. Ai ka folën dark, po policia kanë qenë gjithë gjumë se kanë qenë turni i tretë, kështu që mjes e Çernabone merr Amerikon Çernabone. Ja, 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 ja. Po mirë mo va. Po ta bëjmë vamos alla rama. To lokale që kishin prek rudon, e kishin vuar ragosën, e kishin dhënë atë. Ai që shkriu peshkun gargaleta cepjet. Si morëm qaf mi momë si morëm qaf. Po tuta dielës ka qenë po mishin, hare vetë. A i nisi ju të pojtë që t'ja bëmë. Haje, e a do të tërin? Haje. Ishte Blerina, pa, kolegja jonë, dietologe, ke Arditi. Kishte që do hapit i nëngurote kompleksin e saj bio, pa. Kishte putionjën, salatën, perimet, kishte shkri pulat, kishte fer pulat, do i botë gjitha. Një ta morë salatë, një ta mullë pra putë të të kushë. Një ta morë me pulën, Don çaf çafën ndënë dhe hap pasta. Hajde. E gjej prap. Si çami no. Ashti. A na ka hapur apo s'na ka hapur? Që na ka hapur më. Jo, pra jo normal. Si ta shiji do. Deri dje të thoja bravo çof që na fute na shpëtove, domethënë nga një numër i madh vdekjesh. Që na fute mren. Po tashti. Më mos po na plas me nerë me thon buzën, pa mon mria. Po çon me kjo punë. Ore, nuk kanë mundësi njerëzit dikin që të premte në plash. Po në gjithë javën dhe ditën e 7 javës së dielën, do me mor kalamonit atë në plash. Brenda gjithë rregullave. Jo, nisht gjefunden në plash. Virusi është këtu. Nuk është halli me ikën. Çfarë thamë? Urdha? Virusi është këtu. A, vi... Non, po. Ma dhe ka dhe zë. Si në trumë të shisë. Ma dhe ka dhe zë sa po foli, dito. Nuk o halli me ikë. Halli është mukthy nga plazhi. Po bra. Çomër kjo punë që si morën çaf çkretët më. Hami hall. Është prapa derës. Po mi se është matan dritares së shtëpisë. Patjetër. Ne kemi gjithë jetën. Se çupa. E se çupa. Por virusi i mori vesh të gjitha. Ne gjithë virusi është kur e padukshëm po luftojmë. Do vit amerikani, do vit rus. Virusi është ai që është i elita 5 virusi që pra ai është. Po. Përshëndetje virus. Virus. Çfarë mirë. Atëre kaluan një situatë vështirë biznesi. Në fakt, po zgjatëm kishte jashtë skenarit, sigurisht bashkë me Gentin, po kaluan një situatë vështirë. Dhe tashi që duan të promovojnë pak, shkojnë njerëz, të marrin një lek, ti i mbyll, i penalizon në mënyrë të tmerrshme. Se mirë që i ke mbyll dhe i hape, po u shkatove edhe dëme materiale, pula, çkrime, peshke, ku diun gjëra të tjera. Çyçami në puntor. S'kemi ç'a bëjmë. Jo, mi zemra s'ka ç'a bëj. Montoj çadra çoku jon Artioni. Ndërmi 200.000 lekë puntori. Sa i vuni kur tha, alo, hiqe dhe e vlasë. E një se së një otë, sot, në se. E që më zjatëm që jemi shkurt. 067, 220, 88, 88, 88, 88, 88, ja, ku doli, 4 teta. Sa teta vurëmi, sa teta. Jo, ngeni taku. Ja, vetëm 4 teta. Ngeni taku, oke, regjia shpet, jepi. Shikonin e qa kushe shjetojmë, tu kemi nga ndi u buje brenda. O vla, ore qa ishte atje ke murë, Liria vdekje ishte shku me shqipi gjonë. Liria, është edhe numër telefonu një nësër. O quna, në burgjë jeni, tha të gjithë kushtës, normale. Përsa ko, ministri një jasën, gjedon Katarenë, që du menë, ju du menë, me prejtë atua ja. Ky është një burgë në Greqi që dhe shi qërë. Kam përshqipin që... Po përqejo shumë këtë quni që pi cigare dhe plane e ti këtë cigare atit këtë... Kam përshqipin që... Ure qik më poshë. Edhe si shqiptar trajtoni qik më kejtë se tjerët. Oke. Ketë stjetra.
Gentian, presajmi, unë që po ju dërgoj këtë video, jam një banor që ka lej çdo ditë të pa në kësaj shtylle. Kjo shtyllë ka një shtyllë tensionit lartë. Ajo shtyllë aty është grill. Ashtë. Ru, dil nga ana tjetër, ru ju shtyllës. Që të bëjmë të shi, dhëm shtyllë drejt rril. Shima transformatorin, no. Tjatra! Okay, pallati Pranvera. Më Pranvera, Pranvera. Ndurrës, pas tërmetet 26 nëntorit. Ja, duhet me shku Pranvera ka. E kuptohet je? Edhe jene e para, ati ka i pirgu tulla dhe ja. Stop! Duhet me morë një rusp me qera me një në shpi. Ku po shko? Në shpi isha la mri mire, bugur. Si ka mund që, ha? Me gjithë se ka qenë kë periuda që... Sa e që një shpi duhet me të lanë lavatirë, se i gjithë lurë të kushtuar. Dhe më thënë, vetëm tuk e kjo palati nuk thë do të një se ta futa i tull, se ta futa i tjetër me i tull, këpëto ka tulla shumë. Eci! Ura e drinit të zinë kukës. Duhet ishte një urë, po ajo është... Eshtë kjo, gjithë nga këto, në varë, se që a gjuën këto. Ta shimë falë. Pasarela, pasarela. Nëse dikush aty, bje poshtë. A i lumi, ku e nxjerr, se ti e njef geografi? Drini zi bashkohet me drinin e bardh, që formojnë vetë drini në math. Po, e ku nxjerr? Pa. Pasaj gjarë përron në përfusha, në përkodra, në përshu, dhe derdat në durrës. Në det, në mire kam Adriatik. Në Adriatik? Pa. Pra ti del në Adriatik? Pa, pa, del, del. Pa, shumë, shumë. Ash e sigur, 100% bukur, ash e sigur. Pra, qiko, ideja është këtu që është drini zi, nuk ka si tjetë ura e bardh, edhe ura e zezë do jetë minot, pra. E zezë korë, që gjithë. Normal, oke. Tjetër kemi, ja po e mbyllëm. Në vjithë kuqë. Më pëqeu shumë. A? Më pëqeu shumë. Po, këtë të shërë nga. Kusë e më shtyllat. A, po këtë vjithë kuqë, ma le blinja, më rujtë të fkotë. Edhe kanë. Edhe shtyllat kanë. A, të fusha, plaja, plaja. A, telat, në bakan. Te, unë vetëm të imaginoj këtë ku frynë erë. A, si tundët ajo. Këtë rëzit të balona që i kam dhe që i kam dhe këshu, që edhe rëtullonë në vene e jeshtë. A, ma, për lidhje që i pasabollit i qizit, bravo, pas ka burë nërën e kështë. Bravo, tjetër kemi jo. E mbyllim, ikëm, e, natër e mirë se u zjatëm pak. Natër e mirë për shëndetje. Desha të flisja në emër, gjitha dyre mitve, dëshamitve aty që në bashkruar që u penalizuan për një ditë të djelë, që kishin përgati gjitha produktet, salatën ruse, po, edhe gjoba të ishin mashallah nga 10 milion lek. Se po mbjellë të shtirë. Falepidere. Kotë fakt, s'ka faj një thot ka. Që mos kriot në i vatër, sa njëri të shtiu. Triti! Slonca! Kore më falj, to ku janë këta, po? Nuk e kam më të voglën ide, po kanë frikë vinë se hanë gjobë 10 milion lek. Që? Jesh këtë menja në studio, nuk lejohet më. E nisi e këthe o mrapsht. A, pëse nuk lejohet prapë, e? Me të shto gjësht, nuk di, nuk di. A, pa, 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 që na bonë më redira. Po mirë, nga nese, mund vishmi dhe ne me tutu. Edhe me poante? Po, jo, jo, le do pikat e kuqe. Jo, bëjmë prezentimi, dajmë me dhe kërcimi, s'kemi që bëjmë pasaj, okej. Okay. Na raf pika kuqe ne. Triti! Slonca! Onca! Telefononi në 022 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.